Ka filluar rikonstruimi me asfaltim të rrugës 151 në lagjin Drenovec. Bëhet fjalë për asfaltim të rrugës në gjatësi 900 metra dhe gjerësi 7 metra. Kjo rrugë e cila për më shumë se 3 dekada nuk ishte prekur, sot përfundimisht mori një pamje dhe funksionalitet afatgjat, i cili do të mundësoj lëvizjen e lirshme të automjeteve dhe të nxënësve që mësojnë në shkollën fillore Migjeni dhe shkollën e mesme 7 Marsi. Ka qenë një aks rrugori cili ka pasur shumë nevojë për punë dhe i njëjti të rregullohet dhe me këtë dinamik të punëve besojmë që së shpejti të përfundoj, aq më tepër që në të njëjtën kohë janë duke u zhvilluar punimet edhe në oborin e shkollës 7 Marsit që është pikërisht pjesë e kësaj lagjeje dhe ashtu si që e kemi pasur parimin që të punojmë në çdo lagje, besojmë që edhe në këtë lagje kjo është një punë e mirë dhe që do t'u aleçoj faktikisht lëvizjen qytetarëve dhe makinave në gjitha drejtimet. Mirë po, një kohë të gjatë nuk përfundojnë punët në rrugën 172 në Reçicë të Vogël, nga rreth rrotullimit tek Universiteti i Evropës Juglindore në Tetovë, deri tek kishë Tregu i Kafshëve. Po ashtu në këtë rrugë ka filluar me asfaltimin e rrugës 172 në Reçicë të Vogël. Ky projekt shumë i rëndësishëm infrastrukturor i cili lidh qytetin me fshatrat Reçicë e Madhe dhe e Vogël, u financua nga buxheti i komunës së Tetovës dhe ka vlerën prej 33 milionë dolarë. Rruga është në gjatësi prej 900 metra dhe gjerësi 6 metra, dhe në të përveç trotuareve është bërë edhe rregullimi i kanalizimit atmosferik dhe fekal, si dhe ndriçimi publik i cili pritet të vendoset ditët në vijim. Nëse keni arritur të shihni, do me thënë sot atje punohet me intenzitet më të madhë se këtu, do me thënë sot përfundon shtresa e pare asfaltimit, kështu që këto ditë do dalim të gjithë së bashku edhe atje, me qenë se mendojmë që deri në fund të javës edhe ajo është çështje përfunduar. Në ndërkohë banorët e Tetovës kërkojnë nga kryetari e komunës Teuta Arifi që të merret edhe me rrugët tjera, siç janë bulevardi Blagoja Toska dhe rruga e UÇK-së.